Nektarina faktikisht. Kemi zgjedh nektarinën për shkak që është sezonale, vetëm sa kanë fillu më bu. Arsyeja pse e kom përzgjedh nektarinën është për shkak që përmban pektin, është një lloj fibre që i ushqen bakteriet probiotike, lactobacillin, bifidobacterium, edhe të njëjtën kohë përmban beta-karoten. Jemi në kohën që kanë ndryshuar temperaturat, përveç SPF-it, na duhet me përdor edhe beta-karoten natural që më mbrojt lëkurën nga faktorët e jashtme, nga rrezet e diellit. Gjithashtu përmban vitamin C që ndikon për me përthith kolagjenin nga lëkura. Nektarinat përmbajnë edhe minerale të ndryshme, gjithashtu magnezin, kaliumin dhe përmban edhe vitamin K, që është shumë e rëndësishme. Personat që përdorin vitamin D3, është shumë e rëndësishme me marrë edhe nektarinën, për shkak që ndikon me përthith vitaminën D3 mjaftueshëm. Është, do të me lëkurën e produkti i ri, po, komplet. Është produkti i ri, po. Sasia e fibrave kryesisht janë në lëvorën e nektarinës.